përmendën tek pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe i tha një rasulullah ayu ibadallahi khair, fa cilat janë robët e Allahut më të mirë, cilat janë robët e Allahu xhalla xjalaluhu më të mirë, a ka rob Allahu te bareke ve teala janë më të mirë? Tha po, alladhina idha ru'u dhukirallah, ata të cilët kur shifën ta kujtojnë Allahun. Kështu do të bëhen besimtari. Adresa e tij, simbolika e tij, reflekset e tij, ajo çka e tregon tek njerëzit do të bëhen se unë e manifestoj diçka të lartë. Manifestoj besimin ndaj Allahut te bareke ve teala, manifestoj besimin në cilësitë e Allahu xhalla xjalaluhu, manifestoj besimin në ata i cili ka krijuar këtë krijim. Dhe shikone manifestimin e Allahu te bareke ve teala në krijimin e tij, dritën e Allahu te bareke ve teala. Kështu do të bëhen edhe robi Allahu te bareke ve teala. Andaj tha sallallahu alaihi wasallam, hadithin e kanë nxjerr Imam Tirmidhiu dhe Abdullah ibn Mubarak, tha kur të shifën këta njerëz ta kujtojnë Allahun. Ka pra njerëz që ti vetëm kur ti shifsh e din se me ta kemi bisedu për Zotin, kemi bisedu për Allahun te bareke ve teala. Njeriu duhet me mundue me arrit një shkallë, një shkallë prej disiplinës së tij dhe ajo e cila rrethon ata, se kur të shifët me dit njerëz se kjo është njeri disiplinum, kjo është njeri i cili e përmendë Allahun xhalla xjalalu. Jo më thon ti atë, unë e përmendi Allahun te bareke ve teala. Më manifestu kjo në pamjen tënde, dukjen tënde. Çu thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, çu thot pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam.